Pari du me përmend që filmi është koprodukcion ndërmjet Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, Polonisë, Italisë. Është financuar edhe nga Creative Europe, edhe nga SE, edhe disa fundacione të rëndësishme që janë. Premierën e kemi pas në Tiranë javën e kaluar, premierën vendore, shpresojmë në nëntor, po planifikojmë që të kemi në Prishtinë. Do të është një temë sociale që kryesisht trajton korrupsionin dhe gjendjen e familjes dhe të individit në një shoqëri të korruptuar. Filmi është i metrazhit të gjatë, regjisor është Robert Budina, dhe së rolin kryesor i luan Ngresa Pallaska, që është prej Kosovës, dhe përfaqësohet prej produksionit tonë prej Iliria Film, cili është financuar prej qendrës kinematografike. Role dyta, gjithashtu janë të Kosovës, është Arben Bajraktaraj, Astrid Kabashi, në skenar bashkëskenariste është Dorontina Basha. Gjithashtu kemi asistent në skenografi, në kostumografi, në përfaqësimin e Kosova, plotësojnë gjitha elementet dhe në gjitha autorësi pikat këtu që përveç në regji. Filmi është financuar në konkursin e kaluar, jonë të fundit kaluar nga qendra kinematografike, dhe brenda një viti është gjiru dhe është montu, është realizu, është një kohë, nëse quajmë ashtu, rekord në realizim dhe besoj tu pas parasysh edhe kritikën që ka reagu edhe kanë shkru edhe artist, autor të ndryshëm, mendimet e tyre, filmi ka arrit nivel kogja të lartë të kualitetit artistik edhe ati teknik. Në gjithmonë shpresojmë edhe nisim në drejtim dhe luftojmë në drejtim, populojmë në drejtim, po e mira është që në këtë rast është një film në gjuhën Shqipe, një temë e jonë atë ku produksionet tona përfaqësohen bashkë në Shqipëri, përmes Shqipërisë se filmi përfaqëson është përzgjedhur me përfaqësues Shqipërinë për Oscar dhe mendoj që sikur mos i kishte plotësu kushtet nuk ishte përzgjedhur për me përfaqësues. Qendra kinematografike e Kosovës ka thuajse 10 vite që mbështet filma për bashkëprodhime minore, kështu i quajmë ne. Janë filma të cilët vijnë nga e gjithë bota, por ne bashkëpunimin kryesor themi e kemi me filma të cilët bëhen në Shqipëri, Maqedoni, Maltëzi, në rajon. Gjithmonë kemi edhe filma nga larkë, por këta i kemi më shumë që bashkëpunojmë. Arsyeja pse është se është një bashkëpunim shumë i natyrshëm që ndodhë, tema, gjuha, të gjitha na bëjnë bashkë, kështu që ne në një farë forme jemi shumë të lumtur që e kemi këtë mundësi me marë pjesë në për filma edhe me pru përvojën e punëtorëve të filmit kosovar në për këta filma. Në rastin e filmit Pik Uji, kjo do me thonë është financu vitin e kaluar, edhe është film që është kry në kohë rekord, sepse ka ardhi ka kërku fondet e fundit, ndoshta të cilat janë kërku, kanë qenë nga qendra kinematografike e Kosovës, e kjo në gëzojnë te mase, sepse e kemi përfaqësim, do me thonë në rolin kryesore, kemi aktoren ton Ngresa Pallaska, pastaj kemi edhe role tjera dytësore, cilat i kanë luajt aktorët kosovar. Kjo për ne është shumë e rëndësishme sepse na bën bashkë pjesëmarrës në një film i cili ka sukses botërisht, edhe në anën tjetër punëtorët tonë të filmit, aktorët tonë promovohen në botë në për vende shumë të rëndësishme të filmit, edhe kjo na ndihmon që në të ardhmen me u zhvillu industria e filmit, edhe aktorët tanë me u pasa ma shumë, edhe me u thirë edhe për role edhe jashtë Kosovës. Mendoj që është përgjithë artistike e autorëve, skenaristëve, edhe regjisorit, sepse edhe regjisori ka pas ndikim edhe ka punu në trajtimin e skenarit. Mendoj që është zgjidhje e tyre. Ngjarja ndodhë në Përgradec edhe ndodhë në liqen, afër liqenit kryesisht, edhe është çështje artistike, mendoj që është se si e ka trajtu ai këtë temë dhe si e ka emërtu, që me të anë të drejtë nuk e di sakt se në qëfar këndë vështrimi e ka pa si titu, por që mendoj që është emër i cili len për shtypje në opinion mendimet e njerëzve edhe mbahet me në letë. Është njëra ndër pikat që producentëve në këtë rast mu më intereson. Nuk është një emër i rëndom që nuk mbahet me në të kaq i kishon si producent aty dhe nuk
kryshën në ato vlerësimet artistike. Në kash kryshën në skrimë që ka nështu që vizitë. Falem delit shumë, filmit i urojmë shumë sukses në arenën ndërkombëtare, premiera së shpejti do të jetë edhe në Kosovë, do të lajmërojmë kur të vjen momenti, edhe filmi veç se ka lajmëruar pjesëmarrjen në shumë festivalet të rëndësishme botërore, të gjitha këto lajme do të vinë në vijim nga producenti dhe nga qendra kinematografike e Kosovës. Faleminderit shumë që keni ardhur. Festivali kategorisë sa janë 8 në botë, veç është e konfirmuar pjesëmarrja, por që derisa ata nuk e kanë publikuar, nuk kemi drejtë. Javën tjetër publikojmë, por festivali mbahet në tetor. Do t'i njoftojmë.